Përshëndetje të dashur nxënës, jemi me platformën digjitale e-klasa. Ju jeni me lëndën e dëgjoni për lëndën e edukimit qytetar. Unë jam Seladin Abdulli dhe tema e ditës së sotme është pra etik, vlerë dhe humanitet. Si qëllimet e orës mësimore janë që nxënësit të ditë të dallojë vlera shoqërore dhe personale dhe të sqarojë se çfarë është etik dhe humanitet. Rezultatet të cilat priten nga mësimi janë që nxënësit të përshkruan sjelljen në situata të ndjeshme etike, në veçanëri pra dilema morale. Kur jemi tek dilemat morale, rrefeni pra situata në të cilat edhe ju është mirë nxënës që video gjithmonë kur të ketë pra një ushtrim, një detyrë apo diçka të ngjashme, ta bëni video në pauze që pastaj të mund pra të merrni shënime dhe shënimet e juaja t'i krahasoni me nxënësit e tjerë të klasës edhe normalisht pra të diskutoni me mësimdhënësit e juaj. Pra, rrafeni situatën në cilat pra nuk keni qenë të sigurt si të veproni, keni bërë diçka e më pas jeni penduar, jeni përballur me dilema të brendshme, nëse diçka është e drejtë ose jo, dhe jeni përballur me presion nga moshatarët e tjerë. Pra, konfliktet të tilla të brendshme zakonisht pra i quhen pra dilema morale. Pra konfliktet e brendshme të cilat shfaqen brenda neve në drejtim të asaj se ç'është e mirë edhe ç'është e keqe, edhe në drejtim të asaj se nëse diçka e bëm mirë ose e bëm keq. Pra e gjitha kjo na shpihen drejt një dileme morale. Pra drejt një udhkriqi brenda neve i cili kërkon nga ne që të vlerësojmë vetveten nëse diçka bëm mirë ose diçka pra bëm keq. Për shembull, Bobani ishte në klasën e 9 kur ishte pra edhe shembujt është mirë nxënës që ti lexoni mirë, edhe pastaj do thotë që të keni mundësi pra t'u përgjigjeni edhe pyetjeve në fund të shembujve. Bobani ishte në klasën e 9 kur ishte kapur duke përshkruar në testin e matematikës. Ai filloi të tregojë rezultatet gjithnjë më të dobta nga matematika dhe prindrit e tij ju kërcënuan se nëse nuk i përmirëson notat nuk do ta lënë të luajë në ekipin e basketbollit. Prandaj vendosi të përshkruajë në testin. Kur mësimdhënësja filloi të marrë pra në pyetje, ai në fillim kundërshtonte, por në fund pranoi se i ka pasur të shënuara përgjigjet prej në shtëpi. Prindrit e Bobanit janë ftuar në mbledhje prindrore dhe Bobani i detyruar të ulet me prindrit e tij, mësimdhënësit dhe drejtorin që të bisedojnë për rregullat e shkollës që kanë të bëjnë me përshkrimin dhe gënjimin. Rrugës për në shtëpi, babai i tij i tha se është i dëshpëruar nga ai, se ka pritur shumë më tepër nga ai. Atë natë Bobani ngjeu sikur e gjithë bota ish kundër tij, por ngjeu edhe fajin për shkak se i dëshpëroi prindrit e tij. Gjatë fundjavës Bobani dhe familja shkuan në kinema. Kur mbërritën në sportelin e biletave, babai i Bobanit kërkoi 2 bileta, për Bobanit dhe për gjanin e tij 16 vjeçar. Bobani e shikoi vllain e tij i cili në atë moment pra shikonte poshtë. Ngriti supet e tij dhe shpresoi se shitja e biletave nuk do të vërejë se është shumë më i moshuar se kufiri për biletë për fëmijë. Shitja i shikoi me dyshim pra babain dhe vëllain dhe u dha 2 biletat. Kjo ndodh gjithmonë kur shkojnë në kinema dhe kjo kontribon që Bobani të ndjehet çuditshëm. Pas filmit, rrugës për në shtëpi, Bobani e pyeti babain e tij: "Pse është në rregull të gënjehet dhe mashtrohet për para në teatr e nuk është në rregull për testin nga matematika?" Babai i tij u përgjigj se ndonjëherë është në rregull të gënjehet nëse me atë nuk lëndohet askush. Deri në fund të rrugës Bobani u bë edhe më i habitur. Mashtrimi në test nuk lëndon askënd. Ai nuk vodhi përgjigjet nga ndonjë nxënës tjetër, nëse arsimtarja nuk do të kapte, ai do të mund të gëzohej. Si dallohen pra ajo që bëri ai me atë që babai i tij bën vazhdimisht dhe a duhet të hesht edhe herën tjetër kur babai i tij do të gënjej? Diskutim. Pra, hapim diskutim në lidhje me atë se pas prezantimit të shembullit vijon diskutimi i orientuar përmes pyetjeve vijuese. Pra, e juaja nxënës është që të jepni përgjigjet e juaja pasi që ta keni lexuar me kujdes pra shembullin e Bobanit. Pra kemi një shembull kur një nxënës pra
fillimisht vjedh ose mashtron në testin e matematikës, edhe pastaj shohim se prindrit e ndëshkojnë për veprimin dhe më vonë do thënë duket se vetë prindrit janë ata të cilët e motivojnë gënjeshtrën duke gënjur domethënë për moshën e njërit prej fëmijëve në teatr ose në kinema. Edhe këtë arsyetojmë për shembull me atë se me gënjeshtër është okay ndonjëherë të gënjesh nëse nuk lëndohet askush. Pra, diskutimi është në këtë drejtim se cila është dilema morale e babanit. Pra, kush është dilema morale e babanit? Kush është rruga mes asaj se ç'është e mirë dhe ç'është e keqe. Pra, përmend të gjithë që babani që mund t'i lëndoj me mashtrimin në test. Pra, t'i përmendim të gjithë ata të cilët babani mund t'i lëndoj me mashtrimin në test. A ke parë ndonjë të moshuar ose shoqet tëndin që të bëj diçka që ti e konsideron se nuk është në rregull? Çfarë bëre ti dhe si u ndjeve atëherë? A mendon se babani duhet të tentojë që edhe një herë të bisedoj me babain e tij lidhur me gënjeshtrën në kinema? Babani tha se është në rregull të jesh i pandershëm. Nëse me atë nuk lëndohet askush, çfarë mendon? Kush do të mund të lëndohet nga gënjimi i tij në sportelin e biletave? A ke pas ndjenjë ndonjëherë se dëshiron ta bësh ose e ke bërë ndonjë punë të keqe me që ke konsideruar se ja vlen të bëhet? A mendon se ende se ja ka vlejtur? Pra, të gjitha këto janë dilemat morale të cilat na preokupojnë neve të gjithëve çdo ditë. Është mirë që përgjigjet e juaja të shënoni në fletoret e juaja që pastaj mund t'i krahasoni ato me të nxënësve të tjerë. Edhe një shembull tjetër nxënës, bashkëshortja e Adrianit ishte shumë e smur. Pra, mjekët e konsideronin një ilaç mund ta shpëtojë jetën e saj, ndonse ilaçi ka qenë i shtrenjtë për të prodhuar, farmacisti të njëjtin e ka shitur me çmim 10 fish më të lartë. Fatkeqësisht familja e Adrianit nuk është mjaft e fuqishme financiarisht për ta blerë. Adriani ka shkuar të gjithë për të cilët ka ditur se do t'i huazojnë para, por ka arritur të ngërbullojë vetëm gjysmën e asaj sa ka kushtuar ilaçi. Ai ka thënë farmacistit se bashkëshortja e tij është shumë e smur dhe ka kërkuar nga ai që t'ia shes më lirë ose t'ia paguaj më vonë. Por farmacisti i ka thënë jo. Unë e shpika ilaçin dhe planifikoj të përfitoj para prej tij. Adriani ka qenë i dëshpëruar dhe ka menduar të hyjë në laboratorin për ta vjedhur ilaçin për bashkëshorten e tij. Pra tani kemi një situatë tjetër, nga ajo se ç'ishte dilema e babanit. Tu kemi një rast tjetër kur do thonë bashkëshortja e Adrianit smuret, edhe Adriani do thonë tu bën disa tolla, por ato tolla për shembull nuk mjaftojnë për të blerë ilaçin për shërimin e gruas. Edhe farmacisti do thonë nuk ja sheh përgjithësinë e parave, edhe do thonë Adriani ka menduar varianti që të hyjë edhe ta vjedh ilaçin. E tani vjedhja është e ndaluar apo jo? Dilema e Adrianit është ushtrimi i radhës. Ju videon e bëni pauze edhe pastaj do thonë shënimet në fletoret e juaja. Detira e tjera është që të juve pranzënës që të lexoni rrëfimin dhe të përgjigjeni përpyetjet e parashtruar në fletën e punës. Më pas nxënësit të lidhen në grupe të vogla të përbëra në çifte, në kuadër të grupeve të vogla së pari kanë për detyrë të krahasojnë përgjigjet dhe të përgatiten për prezantimin e punës në grup. E gjitha kjo normalisht në klasë. Nxënësit i prezantojnë konstatimet e tyre dhe duhet të sqarojnë se në çfarë baze janë udhëhequr gjatë marrjes së vendimit, të cilët kanë qenë argumentet për dhe kundër, çfarë kanë biseduar në fund dhe pse. Hapet diskutim. Cila është dilema morale e Adrianit? Kush është dilema morale e Adrianit? Të vjedh apo të mos të vjedh? Cilat janë rrugët e Adrianit? A është etike, domethënë që shitsi të mos ja ep ilaçin për ta shëruar gruan e vet, edhe a është etike për shembull Adrianit të mendojë se ta vjedh ilaçin? Cilat vlera kundërshtohen në këtë situatë? Cilat prej arsyeve të përmendura kanë të bëjnë me interesin personal?
cilat nga arsyet e përmendura kanë të bëjnë me kujdesin për njerëzit tjerë, për mirëqenien e të gjithë shoqërisë. A janë disa arsye më të mira se tjera dhe pse? A është e arsyeshme që qytetarët të shkelin ligjet për shkak të arsyeve të mira? Pra, dilemë morale. A është e arsyeshme që qytetarët të shkelin ligjet për shkak të arsyeve të mira dhe pse? Të gjitha këto pra ju shënonin nxënës edhe pastaj i krahasoni me njëri tjetrin. E drejta, aspekti ligjor dhe ai normave dhe zakoneve etike. Pra, aspekti ligjor dhe zakonet etike. Zgjidhja e dilemave morale forcon shkatësitë të nxënësve për të gjykuar gjithësisht për të dhënë argumente, nëse diçka pra është e drejtë. Me këtë rast, gjatë diskutimit gjithësisht argumentimit për atë se çfarë është e drejtë e çfarë jo, kundërshtohen dy teza: drejtësia nga aspekti i respektimit të rregullave ligjore dhe drejtësia nga aspekti i respektimit të rregullave, normave dhe zakoneve etike, siç është pra tek dilema e Adrianit. Në aspektin ligjor vjedhja është krim, mirë po edhe shërimi i bashkëshortes apo shërimi i një njeriut duhet të jetë mbi gjithçka. Edhe këtu lindën edhe dilema morale, do të shkilet ligji për të shëruar njeriu, apo do të thonë të mos shkilet ligji edhe të humbet njeriu. Pra, goxha interesante. E drejta etika, humaniteti, dilema morale. E drejta edhe etika shpesh janë të harmonizuara. Pra, e drejta edhe etika, sjellja etike, sjellja morale, të jemi pra të ndershëm, të sjellshëm, të mirë, të kuptueshëm, pra janë shpesh të harmonizuara dhe janë paralele me të drejtën, por ndonjëherë edhe dallojnë. E drejta i parashton rregullat dhe drejtimet përmes ligjeve dhe rregullave ligjore që nga ana tjetër i reflektojnë parimet dhe vlerat që janë të pranuara në shoqëri. Për shkak të kësaj, e drejta vazhdimisht së ndërtohet me ligje dhe rregulla të reja, të cilat do duhet të jenë të harmonizuara me normat etike. Dilemat morale gjithmonë shkaktojnë mendime dhe qëndrime të ndryshme që bëjnë të ditur në domosdoshmërinë e harmonizimit sa më të afërt të së drejtës dhe etikës, veçanërisht nëse shikohet përmes situatave reale jetësore. Pra, situatat reale jetësore shpesh do të thonë e bijnë në konflikt edhe etikën me të drejtën, edhe siç ishte pra tek dilema e Adrianit, ku humaniteti për shembull njerëzorja ishte në rang apo në rend të parë. Pra, humaniteti ishte në rend të parë, shërimi i njeriut apo shpëtimi i një jete, edhe konflikti mes të drejtës dhe etikës, e cila pra ishte edhe dilemë morale e Adrianit. Pyetje për diskutim, edhe ju këtu sërish pra e bëni video në pauze. Ai kishit sot detyrat e vështira, si ngjeheshit, dhe a kishit vështirë sinqerisht të flitni gjatë punës në grupe, pra në punës individualet, në grupe, ose çfarë do qoftë ajo, për atë se çfarë është e drejtë e çfarë jo, dhe pse. Pra, sa është e vështirë që të flitet për atë se ç'është e drejtë edhe çfarë nuk është pra e drejtë. Besoj se isha i qartë edhe kësaj radhe me këtë ligjërat. Ju faleminderit shumë për dëgjimin, edhe ne pra shihemi dhe dëgjohemi në video të radhës.